Ministre e punëve të jashtme të Slovenisë Tanja Fajon shpreu shpresën e saj se Kosova dhe Serbia do të përfitojnë nga mundësia aktuale që ofron propozimi evropian, sepse shprehet që është e vështirë të thuhet se kur do të paraqitet mundësitë e reja. Fajon në një promocion për të përditshme vieneze standard, e pyetur se çfarë mendon për propozimin gjermano-francez, tha se Kosova duhet të bëjë përpjekje reale për të themeluar asociacionin e komunave serbe dhe për të siguruar integrim dhe mirëqenien e anëtarëve të komunitetit serb atje. Kur bëhet fjalë për propozimin evropian, e kuptoj se bëhet fjalë për vendime politike shumë të vështira dhe me shumë pasoje të mundshme. Megjithatë, shpresoj që Beogradi dhe Prishtina do të gjejnë një mënyrë për të përfituar nga ky moment. Është e vështirë të thuhet se kur do të shfaqen sërish mundësitë e reja, shpjegoi ministra e punëve të jashtme slovene. E pyetur gjithashtu nëse Slovenia mbështet anëtarësimin e Kosovës në Këshillin Evropian, ai ka shpjeguar se nuk është kundër, por shton se nuk beson që kjo temë është aktualisht në tavolinë.